Live from Tirana. Live from Tirana. Tani dua të pyet Big pak se si ishte vera për ty një herë. E di që je duke punuar fort dhe kemi lajme të mira që po të lë ty tani të më tregosh më gjatë. Për... Po, po, e vërtet, jo, vera për pos atyre pushimeve të shkurtra, se do doja që të zjasin gjithmonë, po. E të gjithë dhe tonë. kam qenë punë intensive sepse po përgatis albumin tim ose EP-n, sepse ka diku të 6 këngë. Dhe të cilën do dua të promovoj, do më duhet ta promovoj në fundin e tetorit. Kështu që ka krejtësisht këngë të reja. Ka bashkëpunim? Bashkëpunim vetëm një që kam që e kam në plan, domethënë që do ta bëj me MC Creation, të tjera bashkëpunime nuk kam aty. Vetëm kë? Po, dhe albumi do të titullohet Tirana e Nonës. Pra marë frymzuar edhe nga libri i Blendi Fevziut me po të njëjtin titull. Dhe është si se ta them si milestone, do të thonë është si një gur i rënd, madhës gur i rënd, do të thonë për të rikthyer tamam. Pra pata atë performancën e festivalit kombëtar, që ishte një far rikthimi në një far forme, pastaj pauzova duke marr pjesë vetëm tek recitali i Vesës në pjesëmarrje, do të thonë vetëm si pjesëmarrje, dhe pastaj fare, do të thonë jam futur në studio vetëm duke punuar. Dhe shumë shpejt do publikohen edhe videoklipet. Pra kam disa këngë kam të përpunuar nga këngë të vjetra popullore qytetare. Do zbulosh në njërën për e tyre? Po, njëra nga ato për shembull është e marrë nga Doli Goca në Penxhere. Pra që ka një ritëm shumë bukur, pra kur është ndërthurur me hip hop, pastaj një këngë tjetër është nga artisti i madh Shkodran, tango e parë shqiptare nga Rudolf Stamolla, Tim ke Braktis, lulet e vjeshtës, më duket që. Dhe edhe okay, do kemi edhe si bonus track këngën për Tiranën, pra që kam për qytetin tim, pasi e kam rikthyer prapa të këngë sepse edhe njerëzit e duan, por kjo është, pra mezi më pres sepse jam tani fazën e punës duke tani do filloj edhe realizimin e videoklipeve. Pra do jetë edhe një këngë do jetë si kolon zanore e një filmi që pritet dali shumë shpejt, që do quhet filmi Art Ngrabitje, dhe kënga do jetë me po të njëjtin titull. Po kam një datë. Tani që më mendoj gati paskam të gjitha këngët vetëm për videoklipin, paskam punë. Një punë të mirë. A ka ndonjë datë? Presim kur mund të lançohen, kur t'i bim gati veshët për të jo, këngët do lançohen paraprakisht, pra siç e thash, me videoklipe, por data e promovimit të këtij albumi dhe organizimit një koncerti recital për promovimin, jemi në mëdyshje sepse do jetë në fund të tetorit. Por është 30, është 31, është 29, pra akoma nuk e kemi përcaktuar datën fikse. Por që është në fund tetorit. Ideale do ishte ditën e Halloweenit, domethënë se do ishte fenomenale. Por se mund të ishte kështu si temp, po do shohim sepse me atë, domethënë me atë event po bashkëpunon, po bashkëpunoj edhe me Kozetën, patjetër jemi edhe me Gerin, por që do dalë diçka shumë e mirë. Dhe ma mirëmendje dhe të uroj shumë suksese për këtë album të li. Ama kjo performanca parë në Shqip Hop është ajo që po më rikthen në koncerte. Pra përballë publikut, në për sheshe, dhe shumë shpejt fillojmë edhe performanca të tjera në për vende. Dhe më vjen mirë që po rikthehet, sa të kishte marr malli ty që të riktheshe në një festival të tillë, po them, edhe për hip hopin që ti e ke qef veçanërisht. Shumë, normalisht më kishte marr malli shumë. Por e shikoj edhe si një mundësi për të riprekur zemrat e të rinjve e një brezi të ri, të cilët janë rritur shumë gjatë kohës që unë nuk kam qenë. Dhe me leje jam unë. Po, dhe duke dash të testoj edhe me këngët e vjetra, edhe me produksionet e vjetra të mia, pra që do t'i kthej ato, gjithashtu do performoj edhe këngë të reja. Kështu që është një farë, dhe më thënë e kam e dëshirë, e kam e pasion, më pëlqen shumë që për i kthejmë, më nga kraut tjetër e kam edhe për të parë edhe reagimet e brezit të ri, edhe që realisht edhe që duan dhe ta implementoj edhe në projektet e tjera, sepse kjo albumi nuk është aji që do jeti fundit, dhe më thënë kjo është i pari i një rrugtimi të ri, sezonit të ri të Big Bass-s, po. Ne mund ta quajmë në këtë Big Bass ta të ri, të riksimit të tij në sezonin numër 2, po. Sezonin numër 2. Tani, meqense i përmendet të rinjt, edhe duke qenë se ti je në kontakt gjatë gjithë kohës, më tregu pak çfarë impakti kanë ata për sa i përket muzikës hip hop.
Po, ato jo vetëm muzikës si pop, ato edhe nga ana e, domethënë nga ana e bizneset gjë të rinjt janë ato që janë fuqia blerëse, ato fuqia konsumatore shumë e madhe. Mm-hmm. Por me hip hopin kanë një njohuri të jashtëzakonshëm, kanë një diapazon të jashtëzakonshëm, pra nuk është kurse si siç ka qenë më përpara. Është vërtet. Pra janë të jashtëzakonshëm, din këngë ose din artist që edhe ti vet nuk e mendon dhe njerëz që mund të ketë ardhmë impakti atit në Shqipëri. Mm-hmm. Domethënë din të din të shkruajnë më bukur për sa i përket anës artistike, kanë zhvilluar një anë shumë Prehi. Të fortë të shprehurit që ka qenë e limituar më përpara, për shkak të brezeve të reja më përpara, sepse kanë qenë më të ndrydhur, nuk e di pse. Dhe janë duket sikur tani e kanë hapur mendjen e tyre dhe kanë filluar shkollën. Po e kanë hapur, po janë edhe nga ana e kriticizmit, domethënë janë edhe shumë të saktë. Domo kur duan të kritikojnë një këngë të re që del ose janë edhe shumë të saktë. Domethënë këto gjëra oni vej re. Shumë nuk është i flasin në ajër, domethënë kanë një urinë, kanë 100% saktë për hip-hopin, edhe për atë që duan të shprehin. Mirë, ne do të shkojmë tek një këngë dhe surprizë për Big Bastën, do të shkojmë tek kënga e tij, aktualisht prej 8 javësh në top list, Lej Armët. Lej Armët. Dhe si që morëm vesh lajmet e mira nga Big Basta, që së shpeti do të vi me albumin e ti më të ri, gjithashtu po më tregoje që je duke punuar fort edhe për tekste për artistë tjerë. Po, po i kthejmë edhe me tekstet, pra e shikoj që e kam të domosdoshme edhe nga ana, domethënë edhe nga ana ime artistike që duhet të rikthehem, domethënë edhe të punoj me artistë shumë. Pse jo, nuk po them që do ndryshoj unë artin në Shqipëri, por e di që unë kam nevojshme që të stërvitën dhe të lërë gjurëmën time të kjo sezoni dytë. Nga këta artistë të rinë, duke qënë se je gjithkohës në kontakt, ke një që e ke zbuluar së fundmi edhe që të ka surprizuar pozitivisht, po them kështu? Jo, janë të vetë zbuluar, dhe më thënë, nuk është, po gati të gjithë më surprizen. Mm-hmm. Më përqen, sidomos në artistët, për shumë që i njohë këtu, dhe më që janë të Tiranës, më përqen se janë shumë të veçantë. Mm-hmm. Më flasë për reperat, janë shumë veçantë, nuk kanë tendencë që të ngjajnë me njëri tjetërin, dhe më thënë, kanë, ose që të ngjajnë me dikë që është më lartë se to. Në më thjesht duhet të fusim frymën e tyre dhe kjo kanë kriuar imazhin që është pozitive. Mm-hmm. Tani duhet të kaloj pak të Gerit tjetër. Duke qënë se Ship Hop Fest 3 do tjetë në data në 5 shtator dhe të gjithë mund të shkojnë, duhet të pys pak për Rich the Kid. Është një artist aktualisht shumë i vlerësuar, ka bashkëpunime me emrat më të rëndësishëm të muzikës botërore. Sa e vështirë ishte dhe si të shkoj mundja pikërisht të ka i artist? Atëherë, fatmirësisht, unë kam lidhur kontakte me një rjet promoter është në Evropë dhe artistat kur vinë në Evropë për tur e outsourcing, po themi, këtë lloj shërbimi ndërmjetësimi te këto promotorat. Dhe duke qenë se kanë patur marrëdhënie të mira të ndërtuara ndërkohë me këto promoter, që erdhi dhe rasti i Rich the Kid, dhe e mira e Rich the Kid ishte që kishte dëshirë që të vizitonte apo të performonte në vende jashtë, po themi, të zakonshme, pasi fatkeqësisht vendet e Ballkanit perëndimor apo një pjesë të Evropës lindore, duke qenë se është pak ekonomia në zhvillim, është e vështirë që të jenë të aksesueshëm edhe të jetë që të përballohen shpenzimet të gjitha këto. Por Rich the Kid kishte dëshirë që ta përhapte më tej, pra është për të vlerësuar kjo lloj dëshirë dhe dashamirësie për të performuar në Shqipëri. Dhe me thënë drejtën, kam patur kontakt me shumë artistë tjerë, por me Rich the Kid ishte shumë smooth operacioni, ishte shumë mikuptues për disa gjëra të cilat nuk mund të realizoheshin në Shqipëri, kështu që mendoj që siç ka shku smooth gjëja, ashtu do të na pri rruga deri në datë 5. Dhe jam e bindur që po dhe doja dilni mban si gjithmonë, por përsa i përket artistëve shqiptar, përveç Big Bastës ka dhe emra të tjerë, sa artistë bëhen totalisht? Atëherë kemi Big Basta, Buta, është Luni dhe Bleki, Killua. Luni dhe Bleki ka një veçanti sepse janë një dynamic duo, cilët kanë nisur tek PINT, tek shtëpia e MC Kreshës dhe Lyrik Alsan, dhe shera parë që performojnë së bashku sepse ato kanë shumë bashkëpunime dhe hitet e tyre, që është performancë unike nga ky
sens. Kemi Killuan, heroin e qytetit, po themi në presin të ri dhe që ka mbajtur mbi shpinë hip-hopin alternativ. Gjithashtu kemi dhe La Fazanin, i cili ka hip-hopin alternativ të Kosovës, pra do më thënë, bëhet kështu, kemi talent shumë premtues nga Shkupi, Bleta Përtace, i cili ka po merë... Kjo është një zbulim për mua, kështu në faljush. Bleta Përtace realisht ka goxha premisa, si që kam pastaj Ges Rabo, i cili është ideal shumë i talentuar, ka vitën trek, fitoj bilese edhe tek Top Channel, tek më lërë të flasë dhe kompeticionin e talenteve aty. Kemi Anin, i cili ka fituar Rap Battle-in e parë në Shqipëri, i cili ka është organizuar aso kohë prej Big Bastës. Kështu që kemi Addiktiv, kemi hera parë që performon dhe një vajzë e cila quhet Dea Strica, e cila ka një vokal shumë vokal të mirë, por nuk e keni parë akoma në çabën në variantin hip hop. Kemi Segi Laj, artist i ri, kemi One Milli, kemi shumë bën mbi 14 performanca, mos gaboj. Shumë artist, shumë bravo. Tani do ta kthesh në një festival të çdo vitshëm, po them, ky është edicioni i tretë, por plani afatgjat është që të bëhet një traditë, edhe ndoshta nga një ditë të bëhet edhe më shumë ditë. Po, ky është qëllimi, edicionin e katërt, deri tani vizioni është të jetë një organizim dyditor. Dhe gjithashtu kemi edhe disa, jemi disa negociata, mbase mund ta çojmë edhe në Prishtinë Hip Hop Fest. Dukur. Nëse ai ecin gjërat siç duhet, kështu që kjo është një, siç e tham fillim, që është kryesisht një urë mirë midis Shqipërisë dhe Kosovës, por gjithashtu mendoj midis gjithë hapësirës shqipfolse, kështu që patjetër që do donin ta shpillonin sa më shumë brenda kësaj hapësire. Dhe është një urë lidhse edhe me artistët mes njëri tjetrit, sepse duke qenë afër krijohet edhe një rrjet njohjesh më i gjerë dhe mund të vinë edhe bashkëpunime që ndoshta dikush nuk i ka menduar më përpara, kështu që është një formë e mirë ku mblidhen së bashku në festival të tjerë. Sigurisht, kjo do më gëzonte akoma dhe më shumë, pra që impakti të jetë për te ditës, për te datës 5, pra po të vazhdoj kjo sinergjia dhe më te. Por, diçka për interesimin, nuk kam dëgjuar që ka pasur gati-gati boom për atë ditë, pra. Po, kam parë një interes nga miqtë të afër që kemi folur, interesi realisht është shumë i lartë. I kërkoj edhe pak ndjes se kë, jam kontaktuar edhe nga shumë artistë tjerë të rinj për të marrë pjesë, po koha aq është e limituar, kështu që avash duhet të kthehemi edhe në një sindikat që të lëbojmë për më shumë aktivitete brenda një arko kohor, një viti. Kështu që interesi është shumë i madh dhe qëllimi i Hip Hop Fest, ne nuk kemi asu VIP section fare, është vetëm një, po themi, është hapur që gjithë turma të jetë bashk, pavarësisht po themi backgroundit socioekonomik, dhe çmimi është shumë i aksesueshëm, pra aktualisht kushton 1000 lekë dhe të hyrja do kushtojë 1500 lekë, kështu që për ata që e lënë moment fundit. Po, edhe ne kemi pak si kulturë në fund drejtën, por prapë mbetet shumë aksesueshëm duke marrë parasysh që është edhe artist ndërkombëtar, po siç e thash edhe çfarë, falenderojm shumë institucionet si Ministrinë e Kulturës dhe Bashkinë për suportin, sepse pa ato një emër i tillë është vështirë të. Unë dua t'ju falenderoj të dyve që ishit me ne sot, edhe mezi pres datën 5 që të bashkohem në një festival kaq të bukur edhe me përmasa kaq gigante siç është Hip Hop Fest 3. Kështu që suksese, big faleminderit edhe me Zipres albumin tënd dhe do e di që do të takojmë sërish. Faleminderit për mbështetjen, e keni që keni çdo edicion si media, kështu që ju mirpresim gjithëve me kënaqësi. Faleminderit. Miq, ne kemi ardhur në fund për sot. Unë dua t'ju falenderoj të gjithëve për dëgjimin. Faleminderit Klei dhe DJ Danko. Faleminderit edhe ti Eri. Dhe në fund, si është mund mos harroni, kur urren një njeri, urren diçka që është brenda teje. Gjërat që nuk i kemi vetë nuk na shqetësojnë dot. Thank you.